Katër marinarë shqiptarë nga Durrësi mbetën të izoluar prej më shumë se një muaj nga autoritetet portuale franceze me argumentimin se anija e tyre River King ka mangësi në dokumentacion, ndërsa askush nga autoritetet shqiptare, ambasada apo dhe ministria e jashtme, nuk ka ndërhyrë për të zgjidhur këtë problem. Rasti është bërë publik në mediat franceze, ndërsa anija me flamur të shtetit të Belizes e drejtuar nga marinarë shqiptarë ka mbritur në Francë më 15 maj të këtij viti. Dhe prej asaj dite qëndron e bllokuar. Marinarët janë Luan Seiko, kapiteni anijes, Ylber Gjika, Endri Vrushaj dhe Eqire Melezi. Anija ju nënshtrua një kontrolli të imthishëm nga organet kompetente të portit të Granville, i cili ndodhet në perëndim të Francës në kanalin anglez. Sipas autoriteteve franceze, kjo është hera e tretë që River King ndalohet për parregullsi, ndërsa një shoqat ambientaliste denoncon se ania është një rangall që nuk duhet të lundrojë në ujrat europiane. Ende nuk dihet nëse kjo anije jashtë kushteve teknike ka lundruar prej portit Durrësit dhe nëse autoriteti portual ka dieni për kontratat e marinarëve shqiptarë me administratorët e kësaj anije, e cila gjithmonë sipas autoriteteve franceze ka një sër borxhesh të pashlyera si ndaj marinarëve, ashtu edhe porteve të ndryshme.